أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي نبيه صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. فلندرج الله جل شأنه بريتين ديم ذا فالي كركوي دشماي سسكات أدرو أرتيتر من مريت بوس الله جل شأنه جثاشتو دشماي ذا دكلاري سسكا برسن تيتر يتسلي مريتان تباسوت بوس بيغمبير صلى الله عليه وسلم يتسلي أشتي درغواري فوند ذا فولا بروفيدوه ذا نواجدن ثيمي. Pa dyshim se muslimani i cili ka dert dinin Allah të gjellëshanu, se në më dvetin parësor do të ketë që njetën e ti sa jetan të arri që dhimin për cilin e shkryuar, njetën e ti cilin jetan të arri kënaqësinë Allahu të gjellëshanhu dhe fitoren nga shejtani i mallkuar. Në jetën e ti që jeton, të arri që me veprat e ti Allahu gjellëshanhu të kënaqet me ta. Por, parimisht duke pas qëllim të vetmin parësor dhe duke praktikuar fjallën e Allahut të gjellëshanhu, e që për mes saj të arri edhe qëllimi për shka njeri është krijuar. Allahu gjellëshanhu në Kur'an ka thonë: wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Nuk i kum krijuar njerëzit dhe gjenet për tjetër pos që të më adhurojnë mua. Për këtë ajet të Allahut të gjellëshanhu kuptojmë se qëllimi kryesor që Allahu gjellëshanhu e ka krijuar njerin është që njeriu të adhuroj Allahun gjellëshanu. Andaj synimi çdo muslimani duhet të jetë që në jetën e ti të kryej urdhrat që Allahu gjellëshanu ka urdhruar, largohet nga ndalesa që Allahu gjellëshanu i ka ndaluar dhe në ka tërheqër vretin nga to, e më pastaj dë vazhdoj me gjëra tjera të cilat e janë vullnetare për ta, mirë po shkojnë në favor tina para Allahu të gjellëshanhu në ditën e gjykimit. Allahu gjellëshanhu prej mshirës ti ka bë që gjatë jetës njeriut, gjatë vitit njeriut, tjep mundësit arta që muslimonit kthehet tek Allahu gjellëshanhu. Ka bërë Ramazanin që tjetë një muj i mshirës Allahu të gjellëshanhu, tjetë një muj që Allahu gjellëshanhu lirën robër nga zjarë i gjehnemit, tjetë një muj që muslimon e shfryzën me bagati dhe pun të mira derin maksimum. Pas Ramazanit të prap, ka bo që të agjerohen 6 ditë e shëvalit. Kjo është nga mësimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Allahu gjellëshanu në ka dhën neve hapsir, në ka dhën mundësi,
që ko pas kohë të rifreskohemi në adhurim ndaj Allahut xhaleshanu me vepra ndryshme që Allahu xhaleshanu ka bërë për neve. Pastaj kalon një kohë, vjen koha e haxhit, vjen koha e sakrificës, vjen koha e mundit, vjen koha e adhurimit, agjërimit ditës Arafatit, pastaj prerja e kurbanit e adhurimet rrjedhshme një pas një. Gjitha këto me qëllim që muslimani tjetë aktiv gjdoherë me Allahun Gjellëshanu. Muslimani të kthehet me veprat mira të njësej Allahun Gjellëshanu nga se për këtë edhe Allahun Gjellëshanu e ka krijuar. Si që përmendëm në jetë, ku Allahun Gjellëshanu ka thonë, nuk i kum krijuar njerëzit dhe gjenet për tjetër, pos që të më adhurojnë mua. Dhe më thonë qëllimi që Allahun Gjellëshanu në ka krijuar neve, është adhurimi që ne i abëjmë Allahu të Gjellëshanu. Andaj muslimoni du tjeti kujdeshim këtë. Du tjeti kujdeshim që adhurimin tja kushtoj vetëm Allahu të Gjellëshanu. Tjeti kujdeshim që gjitha obligimet që ka ndaj Allahu të Gjellëshanu t'i kryej me përpikri të madhe ndaj Allahu të Gjellëshanu me sinceritet dhe pasin të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kalojnë dit, vjen dita pas ditës, dikush prej muslimanve i ka nikë të mira që Allahu Gjellëshanu ja ka servue gjatë stineve të ndryshme, gjatë jetës që ka kalue. Mirë po prap, Allahu Gjellëshanu i ka dhonë edhe një mundësi tjetër që ajtë kthejtë e Allahu Gjellëshanu. E ka bën një muj që është muj i dashur të Allahu Gjellëshanu, është muj që i atribuat Allahu Gjellëshanu dhe thua se është muj i Allahot, muj i Muharram. Në këtë ditë, Allahu Gjellëshanu ka bërë një ditë, ka ndaj një ditë dhe veçanë që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë që të vjen hadithën në vazhdim se kush agjeron atë ditë, Allahu Gjellëshanu ja shlyen mëkatet e vitit të kaluar. Do të thonë kemi ditën e Arafatit që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë se agjerimi ditës së Arafatit i shlyen mëkatet e vitit që ka kaluar dhe vitit që vjen. Ndërsa tash prapë kena një mundësi tjetër, nëse dikujt prej muslimanëve i ka ikë mundësia e parë, atëherë prapë kemi një mundësi tjetër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se kush e agjeron ditën e 10 muajit Muharram, Allahu xhallashanhu ja shlyn, ja pastron mëkatet e vitit të kaluar. Transmetohet nga Abu Huraira se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Afdalu siyam ba'da Ramadan, shahrullah al-Muharram wa afdalu salati ba'da al-farida salatu al-layl." Ka thonë, agjerimi me i mirë pas Ramazanit, është agjerimi i cili bëhet në muajnë Allahot Muharram. Dhe namazi me i mirë pas namazëve farze, është namazi i natës. Dhe me thonë, është një krahasim, është një balansim këto, mes agjerimit fars dhe agjerimi që është vullnetar. Mes namazit fars dhe namazit që është vullnetar. Dhe me thonë, pesha që ka agjerimi i namazit, agjerimi i ditëve vullnetare në krahasim me namaz, me agjerimin farz, agjerimin e Ramazanit, është e njëjta me peshën që ka namazi i natës në krahasim me namazin farz që Allahu xhallahu i ka obliguar për muslimanët. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ndoshta edhe më herët arabët kanë muajt hënor, kanë esë dhe kanë punu me ta. Ndërsa i pari cili ka filluar që të bëjë rëdhitjen e muajve hënor, është halifja i dytë i muslimanëve, Omar ibn al-Khattabi. Allahu e mëshiroj dhe qofti kënaqur me të. Kë ka filluar që të bëjë rënditjen e muajve. Me pak fjallë ose me fjallë tjera me thonë, prej kohës kur Omer radiallahu anhu e ka marrë këtë vendim, fillon edhe numërimi i vitit të ri hijri. Jo për diçka tjetër, mirë po, Omer radiallahu anhu e ka marrë këtë vendim që të rënditën ndoshta ai sistemi juridik i planeve apo i projekteve që ka një shtet musliman. Transmeton Abdullah ibn Shaqiki, thot, i kam thonë Aishës radiallahu anha, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا كله قالت ما علمت الصام شهرا كله الى رمضان ترانسمتوس ثوت اي كان بيت عائشه رضي الله عنها اي كان ثون شي بيغامبر عليه السلام ا كان دول شي كا اجرو ني موي ترن كومبليت موين عائشه كا برجيش كا ثون نوك دي
që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar gjithmuin përveç se Ramazanit. Përveç se Ramazanit. Ndoshta kjo mundet më kuptu pak në format jo si duhet se hadithi par tham që pejgamberi sallallahu ka thonë agjërimi më i mirë pas Ramazanit është agjërimi i në muajt Allahut Muharram. Ndërsa këtu po thotë Aisha radiallahu anha se pejgamberi sallallahu nuk e ka agjëru komplet muajin përveç se në Ramazan. Ndoshta dikush mundet më thonë se ka kontradiktat me veti, mirë po çështja është shumë e qartë nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithin e parë ka pas qëllim që prej namaz, prej agjërimeve nafile është më i mirë ai agjërim i cili bëhet në muajin e Allahut Muharram. Jo që agjërohet, duhet të agjërohet gjithë muajin Muharram. Mirë po, të agjërohet pjesërisht, disa ditë të agjërohen e disa tjera të lahen. Mirë po, si agjërim vullnetar është më i miri i cili bëhet në muajin e Allahut Muharram. E dimi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithin kutsi të cilin e transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku Allahu xhalleshanu thot: gjithë veprat e njeriu, gjithë veprat e robit janë për të dhe me shpërblim për ata, ndërsa përveç agjërimit. Thot: agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për ta. Agjërimi është për mua dhe unë shpërblej me ta. Jo rastësisht pe përmend me këto fjalë nga se kjo ditë e muajit Muharram, dita e 10 Ashura, që njëfë të knasi dita Ashura, ka të bëj bashkë me agjerem. Për atë dhe i nkurajim muslimant që me fjallë tjera, me hadithe tjera, të regojmë për vlerën e agjerimi që ka në jetën e muslimanve. Nga se, kur dihet vlerë e agjerimi që ka në jetën e muslimanve, atër edhe muslimant ngritën me agjerimin e saj, nga se i adin vlerën dhe peshen që ka ajo dit agjërimi asaj ditë tek Allahu xhalleshanu. Transmeton Abi Said al-Khudri ku thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'da Allahu bidhalika al-yawm wajhahu 'an an-nar 70 kharifan. Thotë nuk ndodhet që një njeri të agjëroj një ditë për hir të Allahut xhalleshanu, për hir të kënaqësisë së Allahut xhalleshanu, vetëm se Allahu xhalleshanu do ta largojë fytyrën e tij prej zjarrit të xhehenamit 70 pranvera. Përveç se Allahu xhalleshanu do ta largojë fytyrën e atij personi prej zjarrit të xhehenamit 70 pranvera ose 70 vite, me kuptim tjetër 70 vite. Nëse edhe ky hadith i pejgamberit aleyhissalam nuk është inkurajim për muslimanët që muslimanët të agjërojnë sa më shumë nafile, atëherë nuk di se çfarë hadithi tjetër do të më prua për muslimant që mi inkuraju ata për agjerim sa më shumë të nafile që Allahu xhalleshanhu të shpërblej dhe të largoj nga zjarri i xhehenamit. Gjithashtu transmeton Ebi Umamet el-Bahili pe pejgamberit alayhiselam se pejgamberi alayhiselam ka thonë: men sa me yawmun fi sabilillah jaala Allahu bainahu wa baina an-nari khandakan kama baina as-samaa'i wal-ard. Thot pejgamberi alayhiselam: çdo kush i cili agjëron një ditë për hir të Allahut xhalleshanu, Allahu xhalleshanu ka më bë mes ti personi i cili ka agjëruar dhe mes zjarrit xhehenamit ka më bën një hëndek, një grotë të madhe, një pengesë të madhe, ajo pengesë e madhe ka më qenë sa hapësira që është mes tokës edhe qiellit. Për shka? Për një ditë që robi e agjëron vullnetar për hir të Allahut xhalleshanu. Kjo është problemi. Kjo është mëshira Allahut xhalleshanu që kalçua që ka qenë për muslimant. Këto ishin disa hadithe të cilat na inkurajojnë për agjërimin vullnetar. Na inkurajojnë për shpëlimin e madh që Allahu xhalleshanuhu ka përgatitur për atë i cili agjëron. Kthehemi prapë në temë e cila është dita e Ashurave. Dita e Ashurave tek ne njihet si dita e Ashurave, mirë po realisht është dita e 10 e muajit të Allahut Muharram. 10 e thënë arabisht numri 10. Andaj edhe është njoftur si dita e Ashurave. Nga se kështu edhe në literaturën e Europës njihet si dita e 10. Jo që ka diçka të bëjë me diçka tjetër, pos ky emër është se kjo ditë i bjen dita e 10 e muajit e Allahut Muharram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasalam transmeton Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ku thotë se nuk e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasalam
që është i kujdeshëm atë shumë për agjerimin e ndonjë dite, pos agjerimin e ditës ashurave. Dhe thot nuk e kam po pejgamberin e selam tjetë atë që i kujdeshëm për agjerimin e ndonjë muaje, pos të muajt Ramazan. Ibn Abasi e bën këtë krahasim, apo e bën këtë lidhje, sa që mjafton kjo, të rëgohet ato, apo të kuptohet, se çfarë vlere ka, dita, agjerimi i ditës ashurave. Sa që ka thonë, nuk e kam pa pejgamberin e selam që është kujdesur për agjerimin e një dite, ma shumë se që është kujdesur për agjerimin e ditës ashurave. Dhe thot nuk e kam pa që pejgamberin e selam është aqë i kujdesur për agjerimin e një muaj, se sa muaj Ramazanit. Dhe më thonë lidhje shumë ngosht me zveti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër të cilën e transmeton Abu Katada thotë se siyamu yawm al-ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qablahu. Thot agjerimi i ditës së Ashurave shpresoj që të jetë tek Allahu xhalla shanuhu shlyrse e mëkateve të vitit të kaluar, e vitit që ka shkuar. Gjithashtu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka urdhruar agjerimin e ditëve të ashurëve. Kjo ka ardhë si rjedhoj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka shkuar në Medinë prej Mekës, kur ka migruar në Medinë, i ka pasë se jahudit agjerojnë një këtë ditë, ditën e ashurëve. Dhe i ka pyet, ka thonë, çka është kjo ditë? Ma hadha? Ka thonë, hadha yawmun salihun, hadha yawmun najallahu bani Israil min aduwwihim fasamahum Musa. Ju kanë përgjigjë jahudit, kanë thonë, kjo është një ditë shumë e mirë, është një ditë madhore, tek na nga se Allahu xhalleshan hu i ka shpëtuar bani Israil, pasues bani Israilve, bitë Israilve dhe nga armiku i tyre dhe e ka xhiru Musa alayhis salam. Faqala fa ana haqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bi siyami. Ka thonë pejgamberi selam, ka thonë, unë jam më primar te Musa alayhis salam se sa ju. Dërsa ai ka qenë i dërguar Allahut dhe unë jam i dërguar Allahut azza wa jall. Për atë ka thonë, ka urdhru pejgamberi selam të agjërohet kjo ditë edhe vet ka agjëru këtë ditë. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si në çdo rast në jetën e tij ka qenë shumë i kujdesshëm që t'i kundërshtoj jahudit në çdo porë tjetër që ata kanë vepruar. Edhe këto patjetër s'është dashmë kundërshtuar jahudit. Nga se ata kanë agjëru një ditë, ditën e Ashurave, dhe pejgamberi sa më ka thonë se na jena ma primar me agjëru ditën e Ashurave, mirë po, nëse agjërojmë edhe na vetëm një ditë, atëherë na bjen që na po bojmë një vej për sikur ata. Për ata, pejgamberi sa më ka thonë një hadith tjetër i cili vjen në vazhdim, se nëse jetoj vitin që vjen, atëherë do të agjëroj ditën e 9. Për shka? Me kundërshtu jahudit, nga se ata agjërojmë vetëm ditën e 10, ndërsa pejgamberi sa më ka thonë nëse jetoj edhe vitin që vjen, atëherë do të agjëroj ditën e 9. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kana yawmul ashura ta'uddu al-yahud aidan fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fasumuhu antum. Transmeton Ebu Musa thotë se dita ashurave ka qenë ditë fest për jahudit. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë fasumuhu antum. Ka thonë atëherë ju agjërani pra. Kjo ne jep me kuptues se për këtë hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithçysh kanë qenë këmbgols që me kundërshtu jahudit. Pse? Ata kanë thonë, ata jahudit, ditën e ashurëve kanë ditë feste. E në ditë feste nuk agjërohet. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ju agjërane ditën e saj nga se ata e kanë fest dhe nuk agjërojnë, ndërsa ju agjërane dhe kundërshtoni ata. Atër forma e kësaj dite apo agjërimit kësaj dite. Apo si ka kalu në qëfar ato, po ka kalu agjerimi dhe forme e kësaj dite. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim, kur ka qenë në Mekë, e ka agjeru këtë ditë dhe nuk i ka ardhru njerëz që të agjerojnë. Kjo është forma e parë, apo është e shkolla e parë në cilën ka agjeru, ka kalue agjerimi i kësaj dite si ibadet. Pasaj forma e dytë është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
kur ka ardhur në Medinë, i ka pa jahudit që për madhrojnë një, një gjithë tilë dhe arsyen që përmendën më lartë, atëherë e ka agjërua, po i ka urdhrua shokët e vetë që ta agjërojnë. Forma e tretë është që kur Allahu Gjellëshanuhu e ka obligu pejgamberin sallallahu alejhi vesellem me agjërimin e Ramazanit, atëherë agjërimi i kësaj dite ka kaluar në shkollë dytë. Nuk ka me të obligim, nga se më herët kjo ka qenë obligim. Nuk ka me të obligim, mirë po ka në kaluar në agjërim vullnetar apo agjërim të pëlqyer. Dhe forma e katërt është se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë që nëse e takoj vitin që vjen, jam gjallë vitin që vjen, atëherë do agjëroj një ditë para që të kundërshtoj jahudit. Atëherë cila është dispozita e agjërimit të kësaj dite? A thua agjërimi i kësaj dite është farz, është obligim për muslimant, siç ka qenë atëherë kur pejgamberi alayhis salam është kthyer, është shkuar në Medinë, kur ka agjëruar vetë dhe ka obliguar muslimant që të agjërojnë, apo ka lënë në fazën e tjetër që me zbritjen e Kuranit kjo ditë për agjërim del në shkallën e dytë që është nga veprat e mira dhe të pëlqyra, apo ka lënë në fazën e tretë që bie që kjo ditë të agjërohet, por duke e bashkuar një ditë para apo një ditë mbarë apo një ditë mbrapa. Ashtu siç e përmendëm me hadithin e mëhershëm që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se nëse jetoj vitin që vije, atëherë do të agjëroj edhe ditën e dhonë. Mirë po, transmetuesi dhe sahabët tregojnë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vitin që ka ardhur vetëm ka vdekur dhe ka mbetur pa realizuar kjo. Mirë po, kjo merret argument se agjërimi i ditës së Ashurave duhet të parapri me një ditë para apo një ditë mbrapa. Ndërsa Ibn Kaimi, Allahu e mëshiroft, thot se shkallët e agjërimit të kësaj dite janë tri. Thot e para është që apo mënyra e agjërimit të kësaj dite është në tri forma. Thot e para është të agjërohet një ditë para dhe një ditë mbrapa. Domethënë të agjërohet dita e 9, e 10 edhe 11. Kjo është agjërimi i plot apo me këto është arritur ai mirësia më e mirë e kësaj dite dhe arritur shpërblim më mirë tek Allahu xhaleshanu. Shkolla e dytë apo faza e dytë thot është që të agjërohet dita 9 dhe dita 10. Dërsa shkolla e tretë, e cila është më e ulta, është që të agjërohet, vetëm dita e 10. Padyshim se çdo ibadet që kanë muslimanët prej pas dekës pejgamberit alayhis salam dhe pas largimit të muslimanëve nga feja atyre, njerëz me qëllime të këqija, njerëz të cilët e luftojnë islamin kanë futur risi dhe bidate. Edhe në këtë adhurim, edhe ky adhurim nuk ka pështu pa u zhgjyt apo pa ju mvesh atij bidate të shumta. Për bidate të shumta që kemi për këto ditë është se një grup prej njerëzve këtë ditë e kanë marrë si ditë mërzie, si ditë pikëllimi, nga se më këtë ditë është vra nipi pejgamberit sallallahu alejhi vesellem Husajni djali i Aliut radhiyallahu anhu, dhe ata këtë ditë e marrin ditë pikëllimi, ditë vaji, ditë mallkimi, ditë hidhrimi dhe e përjetojnë në format më të mëdha të ignorancës, duke rreh veten, duke bërti, duke qajt rrugëve e format të ndryshme që janë shijat e mallkuar. Nërsa grupi i dytë, cilët prapë edhe këtë grup ka rënë bidat, është grupi e ehlusunetit cilët mendojnë se këtë ditë do të manifestohet në format të ndryshme, që nuk ka ardhë asë sunet pejgamberit alayhis salam dhe asë nuk është transmetuar në disa nga sahabët. Ata mendojnë që këtë ditë duhet të madhrojnë, këtë ditë duhet kremtohet me festa të ndryshme, do të përgatitet ushqime të ndryshme, do të përgatitet nxihet grun, siç është tradikt tek ne, e raste të shumta. Nga ajo që është transmetuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se kjo ditë do të agjërohet. Kjo ditë do të agjërohet dhe vetëm festa, vetëm shkasht për këtë ditë është agjërimi. Nuk ka asnjë argument tjetër që vije prej Kuranit apo prej sunetit, apo prej sahabët, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se këtë ditë e kanë festuar në forma ndryshme, përveç se me agjërim.
Kështu muslimanët e sinqertë e festojnë këtë ditë, e festojnë me agjërim, me ibadet ndaj Allahut xhaleshanuhu, me përkushtim dhe mbindje të madhe tek Allahu xhaleshanuhu, që Allahu xhaleshanuhu përmes agjërimit kësaj dite me sinqert plot, t'ja shly, t'i pastroj nga mëkatet e vitit të kaluara. Atëherë, cilat janë dobit që ka përfitohet nga e gjithë këtë ligjërat? Dobia e parë është se kjo ditë është në muajin Allahut Muharram, është dita e 10, e cila përkon këtë vetë që jemi me ditën e Han. Hana e ardhshme që vjen është po kjo ditë. Atëherë, prej sunetit është që të agjërohet dita e diel, dita e Han dhe dita e martë, në mënyrë që të arrihet komplet shpërblimi komplet tek Allahu xhaleshanuhu. Për dobive tjera është se kjo ditë është ditë e mirë, është ditë që e ka dallu Allahu xhaleshanuhu prej ditëve tjera. E ka dallu Allahu xhaleshanuhu prej ditëve tjera, siç e përmendëm në hadith, nga se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, është prej ditëve që Allahu xhaleshanuhu e ka shpëtu Musën alejhi salam prej amërshve, ashtu siç e kanë treguar jahudit tregimin e tyre para pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Është ditë që përmes saj me agjërim Allahu xhaleshanuhu ja shlyn mëkatet e pastron prej mëkateve të vitit të kaluar. Është ditë që Allahu xhaleshanuhu e ka shpëtuar Musën alejhi salam dhe popullin e tij prej Firaunit. Është ditë që ka qenë obligim agjërimi i saj para se të bëhet obligim agjërimi i Ramazanit. Dhe më thonë, është një ditë e cila për muslimanin ka vlerë të madhe. Është një ditë që ka pas vlerë edhe të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, po edhe të Allahu xhaleshanu, për atë edhe muslimanët para se me obligue agjërimi Ramazanit e kanë pas këtë ditë agjërim. Këtë ditë ka qenë ditë agjërimit të tyre. Mirë, po me ardhin e obligueshmërisë së Ramazanit e bie po është agjërimi i kësaj dite. Lusim Allahun xhaleshanu që të na bëj prej atyre të cilët me sinqeritet të plot agjërojmë këtë ditë, na bëhet na mundson agjërimin e saj me përkushtim dhe bindje ndaj Allahut xhaleshanuhu, dhe të jetë shkaktar agjërimi i kësaj dite që Allahu xhaleshanuhu të na fal gjunohat tona të vitit që kaluam dhe të fillojmë një vit të mbar pa mëkate të shumta, se mëkate të pakta padyshim që kemi, mirë po lutim Allahun xhaleshanuhu që të na ruaj nga mëkatet e mëdha dhe të na pastroj prej mëkateve të vogla. Elhamdullahi rabbil alamin. Falënderimi të kanë Zotit të botrave. Kaq ishte për sonda. Takohemi javën tjetër inshallah me ligjëratat.